Gjuberi ibn Mut'im transmeton se Omeri radhiyallahu anhu në një hutbë kishte thënë: "Mësojeni për ardhmën tuaj, kështu që të mund të mbani lidhjet me të afërmit tuaj. Pasha Allahun, nëse ndonjë gjë nuk shkon mirë mes një personi dhe vëllait të tij në Islam, e, dhe nëse ky e di që ai është farefes i afërmit të tij, kjo do ta ndalojë ndarjen mes tyre." Dhe hadithi tjetër Thot Ibn Abbas radiallahu anhu, mbani mend prej ardhjën tuaj në mënyrë që të mbani lidhje farefisnore nuk mund nuk mund që një afërm të konsiderohet i largët edhe nëse jeton larg. As nuk mund të bëhet i afërm ai që është i largët edhe pse jeton afër. Në ditën e ringjalljes çdo afri e gjakut lidhë favorizor do të dalë para çdo personi dhe do të dëshmoj në emër të ati se e ka mbajtur atë lidhje familjare nëse në të vërtetë e ka mbajtur kët, por nëse e ka shkëputur, ajo ja do të dëshmoj kundër tij. Kjo është temë interesante, që kjo temë ka qenë shumë prezente te prindrit ton. Prindrit ton shpesh ju kanë thonë fëmijëve doni më njoft, ta afrojmë te ju. E fëmit zakonisht e kanë menduar si këtë temë rëndësi, si më rëndësi është familja më qon mirë, shako jashtë familjes në korrësi. Kurse çdo herë Prinë e ka thonë, do një minjo, do një mi, mi, mi ditë, ka, ka një kini të tafën, ka një kini të familjes, ka një kini farefisë kjo është pe islamit, a pe vreni edhe jo Omer radi Allah, anhu dhe ibn Abasi. Tu dhe të kanë dhënë të një të nëshilë. Për mi avdit vlerën farefisit, për mi avdit pozitat që i kanë farefisit, du të mi njoft. Që shki mundësi me ditë kanë, du të me respektu ma shumë, kujna du të mi nejtë gati ma shumë, ku se ti nuk e një farefisin për. Që shki mundësi me ditë gjendin e farefisit tonë nëse ka nevoj për ty ose jo, ku se ti nuk e një. Andaj para kushtë para kusht që nuk plotësohet obligimi, na e kene obligimi në bëjtë lidhe farefisnore, nuk plotësohet që kjo obligim pa u plotësohet njohja e farefisit. Kështu që kjo, kjo tradit e familjarëve tonë, e, e, e prindrëve që i në mundu mi mojtë lidhe kjo zba më shkëputë. Kjo zba më shkëputë. Nëse shkëputët kjo, ju në shkëputë edhe lidhe farefisnore. Ka shumë raste, ka shumë raste që ë vin prindrit an kohën që edhe pse falë djali, edhe pse është i zellshëm namaz, momentin që i thonë me shku dikon te paravizat të lebra thotë se shumë pos pëz, shumë pos xhenoni. keni nevojë me shku te filoni, te filoni, shumë pak i kena diçka. Ai vet me logjikën e vet, na e ka djot miqës. Thotë jo, bre, mjafton familja çtu, po çtu shkajin në familja afër. Jo, nuk është sa më shumë që e njef vijën farefisin që që kena spjegu, trungu i farefisit, naltë, poshtë, në onën, dhe më hëndë dy onë tjera, që janë edhe për onës babas, edhe për onës nonës, qa që ma shumë ja ke mundësu vetit, mës me shkëput se vapin dhe, dhe, dhe lidhjen që Allahu na në nëzitë dhe na në obligon për të. Madhjo Meri e tregon edhe një qështje edhe, edhe, kjo që është shumë rëseshme ndodh dikush u prish me dikan, kur e ka fshirë ma vonë, ka qenë prej farefisit vetë. Por shka, por asyjë se nuk ka njofë, ju në largu. Se do mos tashë që njëzit ju në largu prej, këtë nëherë ka nejtë bashkë me një venë, me një katon, me një mahalë, ju në kunë, një fesë ka nejt së bashku, tash ju në shpërnda o krejtë, ka në shkuna për venë ndryshme dhe, ndo shta njëri që nuk, nje, nuk i nje djemë miqës, nështë nuk i nje djemë të halës. So pak fesë ma i largë, s'ko dëshimë, Po edhe këto janë pjesë, pjesë e farefistë. Andaj, ndodhë që edhe që kjo qështë e farefistit, mirujtë mardhonjët mes neve, edhe nësë është maj largë. Kina është i problem me dikan dhe e kure mërëve që është i fisit të në thu, fisin së mujë me shkëputënë. Kurse nëse nuk e dinë, thu, a i udhën e vetu në udhën të më dhe kryët Andaj, shumë rënsi i ka thon dietar përveç që është në aspektin e obligimit është po ashtu shumë më rëndësishme edhe në aspektin e trashëgimisë dhe në aspektin e martesave. Duhet me pas kujdes pastaj për arsye se pastaj ndërlidhet martesa, pastaj ndërlidhen ndërlidhet trashëgimia, na shtë ka dikush për farefisit hak. Për shembull djali i djalit nëse dikush na shtë po tham djali i djalit, djali i djali, çikës, nëse nuk e njeh ose ë ë tafër me dëmonë të rungët familjarë, pastaj taj ata ndoshtë adhe nuk e, nuk e marin të rashëgjimi në këti që e lënë, ndoshtë asë nuk, nuk e dinë që kanë pjesë të rashëgjimi, ajo është hakit të në. Andaj, e, është sa ma mirë, është, sa, është shumë mirë që ta vazhdojmë këtë rrugë, mundohemi që t'i njopëmi për tonë, t'i vizitojmë, kuj, të kujdesemi për ta, t'i mbojmë këtë lidhje, në një që mos shkëputët lidhja e farefisit. Dhe vlazni edhe një qështja që ndërlidhët me këtë. Kure kina të në fillim, kina tregu kush janë vija e pare e farefisit. Kina të baba, nona, edhe qka delë përmi baba në dhe nona për pjetë, dhe gjyshi, edhe nga ona e nonës, edhe nga ona e babas. Pastaj taj vinë thmija dhe qka binë të poshtë, nipat dhe stërnipat, mesat. Pastaj taj vinë vlau, motra, pastaj mas të vjen hala, tezja, daja, migja, e dyta. Pastaj vinë treta, vinë thmit e këtëne, që të në tjerëve dhe moni. Jo këto shkë dhe poshë, kjo asë nuk shkëputët kërë. Me të dhona laj i, i mërë 200 vjetë mi pasën katër nipin, a shka me thonë të poshë, aja një tim pëzit e ka, si kur djali jatë. Po më pëfulli për këto pjesë tjera shka janë tashë. Djetarë thoi nëse, njeri sa ma shumë mundohet me moj që të vijen, sa ma shumë që mundohet me moj që të vijen, që të rumbullakun, e zgjenan sa ma shumë, sa ma shumë e forcon të rungun familjar, lidin e forë që e ka, që ta që, që zbanë kur më shkëput, që kjo vijen e parë. Si janisi ka të janisin milion, kata kata, në herë janis milion kushërit, Tani pak ma, ma vonë lënë ka pa edhe shajma tafërm. Tani më gjallar, tani teze, tani hodha dhe fillon pastaj me mbetë i izolum çish ka ndodh, çish ka ndodh që kjo leçitja edhe izolimi te popujt tjerë. Dhe evropianët të keni shembull më të mirë. Të syn largu për me një herë, ka ta ka dal. Ka ta ka dal. Ka ta kanë ardhur në një situatë që do të jashtë trungut familjar, do të baba, nona, fëmijë, ka shumë familje që nuk njohin më kërkan ose i kanë pa po një herë dy herë njët. Andaj sa më mirë që sa më shumë që mundojmë të kujdes për farefisin e xhon, edhe ky farefisi i xhon nuk ka shtobligim, që kena shpjeguar në e parë. Është e pëlqyeshme, është e mirë mi mbajt lidhet me ta. Sa më shumë që në çit pëlqimin jena të kujdesshëm, që të veprat që janë të pëlqyeshme në në farefisin tonë jena të kujdesshëm, çaq më shumë me kena siguru këtë lidhjen ton obligative që kena me farefisin. Andaj është shumë shumë më rëndësishme pas kujdes këtë çështje.